Kujdes, një fëmijë nga Malisheva, 12 vjeçari, raportohet se rrëshqiti aksidentalisht në pllaka dhe tri vdekje tjera të dyshimta në 24 orë. Një aksident trafiku mes një veture e një kamioni ka ndodhur në fshatin Debërlluk të Mitrovicës, vdes një burr. Lajmërohet Grenell thot se nuk ndihet mirë që Thaçi u arrestua kur u ftua për negociata në SBA, zotohet që nëse Trump fiton, Thaçi lirohet. Mimli Krasniqi thot se Kurti ishte shumë i mirë me fjalë, por qeverisja e tij është e dobët dhe pa aftë akuzon për populizëm. Përshëndetje për gjithë juve shikues të nderuar, po ndiqni drejt për drejt edicionin orës 15 në të 7. Ish emisari special amerikan për dialogun Kosovë-Serbi Richard Grenell ka thënë se ka punuar me kryeministrin Albin Kurti dhe ka potencuar se problemi me liderin e VV-s është se është në mënyrë konstante anti-amerikan. Ai është tani lideri i Kosovës që është kritikuar nga e gjithë bota, nga Departamenti Amerikan i Shtetit, Shtëpia e Bardhë dhe drejtuar nga Biden, nga BE-ja, Gjermanët e Franca, ka thënë Grenell në një intervistë. Ai është pyetur edhe për prokurorin amerikan Jack Smith që ka lëshuar flet arrestin për ish presidentin Hashim Thaçi dhe që më pas ka lënë zyrën e prokurorit të specializuar në Hag dhe është kthyer në SBA për të ndjekur penalisht ish presidentin amerikan Donald Trump. Për mua është një mizori, s'ndjehe mirë për një situatë të tillë, sepse ne e ftuam që të vi në SBA të negocioj dhe ai u penalizua dhe shkoj në burg për këtë. Unë e ndjej që duhet të bëj diçka që ta nxjerr nga burgu dhe kam provuar edhe mezi pres që presidenti Trump të fitoj dhe sepse do ta nxjerrim Thaçin nga burgu, ka thënë Grenell. Kryetari aktuali i PDK-s Mimli Krasniqi ka folur në një intervistë për qeverisjen në krye me Albin Kurtin. Ai thot se Kurti flet mirë kur fokusohet në premtime, por se qeverisja e tij është e dobët dhe situata në sektorët më të rëndësishëm është më e rënduar se para 4 viteve. Debatet mes tyre nuk janë dalur gjatë gjithë kohës sa Kurti është në pushtet. Unë jam konë Mitrovicë, Dverit. Zotni. Kur replikante, kryeministri shtohet disponimi në kuvend. Po për këta e kam edhe një pytje speciale. A me shërdhus, a pa shërdhus? Qysh po thu deputetit a i? E për mpratësin e fjaleve, po ja jap dorën edhe vetë Krasniqi, liderit e vetë vendosjes. Kemi një kryeministri cili vërtet me fjalë ka qenë shumë i mirë, por propagandën e ka mjeshtri, ama qeverisjen e ka pasur jashtëzakonisht të dobët, të paaftë dhe jo kompetente, për çka unë besoj që qytetarët tashmë kanë qartë. E gjithë qeverisja Albin Kurti sipas kryetarit të PDK-s është përqendruar në pjesën veriore të vendit, por që edhe veprimet atje po shihen më shumë si propagandë sesa si zgjidhje problemeve të qytetarëve në atë zonë. Fatkeqësisht shumica për mos të gjitha veprimet e qeverisë aktuale që ndërlidhen me veriun e vendit gjithmonë kanë një karakter edhe populist dhe elektoral. Përdorimi për elektorat dhe për zgjedhje i çështjeve që ndërlidhen sikur me ujmanin e verimet atje, e besa edhe me kinse hapjen e urës mbi lumin Ibër, u po qartë tashmë që vërtet ishin vetëm për një konsum të brendshëm dhe jo realisht për të arritur diçka. E kur ura mbi lumin Ibër ende po qëndron ashtu siç ka qëndruar me dekadat e tëra, Mimli Krasniqi tash po pajtohet me një qëndrim të pushtetarëve. E vërteta është që ura e Ibrit është mbyllur nga ndërkombëtarët, jo nga shqiptarët. Zoti Kurti dhe eksponentët e qeverisë tij po e thonë të njëjtën gjë, se po e presin Kforin, po e presin Quintin, por e vërteta është që duke prit Quintin dhe Kforin jemi të gjithë prej 1999 së tutje. Lideri opozitar u shpreh për hapjes së urës së Ibrit, por një veprim i tillë sipas tij duhet të bëhet në koordinim të plotë me ndërkombëtarët.
Bashkëpartakja e Krasniqi, deputetja e Partisë Demokratike të Kosovës, Blerta Deliu Kodra, i ka kërkuar zëvendës kryeministrit të Kosovës, Besnik Bislimi, të tregoj se çfarë ka biseduar të martën në Bruxelles në takim me emisarin e BE-s për dialog Miroslav Lajçak. Sot dhe asnjë ditë më vonë, zëvendës kryeministri Bislimi duhet u tregoj qytetarve për çfarë kanë biseduar me emisarin Lajçak dje në Bruxelles. Uroj që hapjen e urës së Ibrit nuk e kanë shtruar si temë diskutimi me palën sërbe. Ky cënim i sovranitetit dhe kushtetutës tonë do të ishte i papranueshëm. Zëvendës kryeministër del sot dhe fol, shkroi Deliu Kodra në rrjetin social Facebook. Krye negociatorët e Kosovës dhe Sërbis, Besnik Bislimi dhe Petar Petković, u takuan të martën daras në Bruxelles me të dërguarin e Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak në një raund të ri bisedimesh mes debateve për situatën në veriun e Kosovës dhe përpjekjeve të BE-s për të shtyrë palët drejt zbatimit të marveshjes së Ohrit. Lajçak takoi daras së dy palët, por nuk pati një takim tre palësh. Nga sot deri në fund të tetorit, një kontingjent prej më shumë se 300 trupave nga regjimenti i Royal Yorkshire i Mbretërisë së Bashkuar do të vendoset përkohësisht në Kosovë dhe do të kryejë disa aktivitete stërvitore bashkë me trupat të tjerë të KFOR-it. KFOR njofton se qëllimi i këtyre stërvitjeve është që të testoj procedurat ekzistuese për dislokimin e trupave shtesë dhe integrimin e tyre brenda misionit të KFOR. Qëllimi i stërvitjeve është të testoj procedurat ekzistuese për dislokimin e shpejt të trupave shtesë dhe integrimin e tyre me misionin e KFOR-it. Stërvitja mbështet gatishmërinë e KFOR-it për t'ju përgjigjur zhvillimeve relevante të sigurisë në mënyrë që të sigurohet zbatimi vazhdueshëm dhe efektiv i mandatit të OKB-s, bazuar në rezolutën 244 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara të vitit 1999, për të kontribuar në një mjedis të sigurt dhe për të gjithë njerëzit dhe komunitetet që jetojnë në Kosovë dhe lirin e lëvizjes në çdo kohë dhe në mënyrë të paanshme, than nga KFOR-i. Kryetarja Komisionit për Integrim Evropian, Rezarta Krasniqi, ka thënë se janë ftuar 4 deputetë të Kuvendit të Kosovës në procesin e Berlinit. 2 janë nga radhët e pushtetit e 2 nga radhët e opozitës. Këtë ka bërë të ditur në mbledhjen e këtij komisioni, ku në rend dite ka qenë raporti punës së komisionit për sesionin vjeshtor 2024. Për të 10-ën herë me radhë, Kosova do të jetë pjesë e iniciativës jubilare të Bashkimit Evropian, apo siç njihet ndryshe si procesi i Berlinit. Pavarësisht paralajmërimeve për përjashtim, 4 deputet nga pushteti dhe opozita janë të ftuar në këtë ngjarje me 14 tetor. Njoftimin e bëri kryetarja e Komisionit për Integrime Evropiane, Rezarta Krasniqi, këtë mërkur. Doam të informoj se kemi një takim lidhur me procesin e Berlinit në Berlin, kemi një ftesë. Ku janë ftuar 4 deputetë. Do të thonë 2 kanë qenë pozitë, 2 janë opozitë. Megjithatë, mos pajtime me këtë ftesë, pati deputeti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Time Kadriaj. Majoranca po kërkon me pas përfaqësim më shumë, ndërsa një parti politike ose edhe komunitetet që janë të mos përfshihen në për këto delegacione nuk është në rregull. Praktikat parlamentare janë të ketë përfaqësim politik. Për këtë deklarat, kundër përgjigje mori nga deputetja pushtetit Fjolla Ujkani. Edhe për këtë arsye ne hymë garë edhe garojmë për përqindje për me pas përfaqësim në Kuvend të Republikës Kosovës. 7-51% është një diferencë bajagi e madhe që determinon se qysh kome funksionu sikur se komisionet, po ashtu të njëjtën kohë edhe parlamentet. Kosova rrezikonte që të përjashtohej nga kjo iniciativë në rast se nuk ofrohet një zgjidhje që të largojë masat për mallrat serbe në mënyrë që të arrihet pajtim për ndryshim të statusit të përfaqësimit në CEFTA. Një imitur nga Malisheva ka vdekur aksidentalisht mëngjesin e kësaj të mërkurë.
12 vjeçari nga tërpeza e poshme dyshohet të ketë rëshqitur aksidentalisht në tualet. Në raportin e policisë e Kosovës janë raportuar nga e marta edhe 3 raste të tjera të vdekjeve të dyshimta, një në Prishtinë e 2 në Lipjan. Aty bëhet e ditur se në Lipjan është gjetur pa shenja jete një burr, vdekja e së cilit është duke u hetuar nga njësitë relevante policore. Po në Lipjan, një person ka raportuar në polici se kishte gjetur pa shenja jete baban e tij. Viktima u gjet pa shenja jete në tavanin e shtëpisë, ndërkaq në Prishtinë u raportua se një grua është gjetur pa shenja jete në banesën e saj. Edhe në këtë rast, ekipet mjekësore konstatuan vdekjen e viktimës, teksa njësitet relevante nisën hetimet. Ndërkohë, një 60 vjeçar ka vdekur të mërkurën si pasojë një aksidenti në rrugën nacionale Mitrovic-Prishtinë, saksisht në fshatin Debërluk, ka konfirmuar policia e Kosovës. Sipas policisë, në aksident kanë qenë të përfshirë një veturë dhe një kamion. Viktima 60 vjeçari ishte shoferi i veturës. Njësitë të përkatëse policore kanë dalë në vendngjarje dhe po zhvillojnë hetimet për aksidentin, thuhet në njoftim. Shikojës të nderuar, këto ishën të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion të orës 15:00. Ju rikujtoj që trejat e fundit vazhdimisht mund të ndiqni edhe në portalin gazetaexpress.com. Unë ju falenderoj për vëmendje, deri në edicionet e ardhshme, miru pafshim.